Antarët Kavajës, drejtues të lartë Partisë Demokratike, antarët grupit parlamentar Partisë Demokratike, nën kryetarët e Partisë Demokratike, Zoti Gazmend Bardhi, kryetari grupit, Zoti Gjergj Markaj, nën kryetari të vendit, o erë Filip Bashën e kishim gjatë ditës supo për shkak një angazhimi, një takimi me disa diplomatë dhe duhet shkonte në Tiranë, por mbi gjitha përshëndetje kryetarit Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berisha. Me një urim për zemër, edhe si një stërnit në fiu, për gjithë besimtarët në muslimat, për gjithë ata që janë agjërushëm, Zoti u apranof, në dhe këmojt në dërushëm, dhe juroj vetëm të mira për ju dhe familje të uaj. Sot e kemi nisur ditën me një aktivitet shumë të rëndësishëm, edhe me një simbolik shumë fort, me omazhe për dëshmorin e parë të demokracisë, për Josip Budon, që është një njëri dha jetën për liri, për demokraci, duke u bërë një shembull kuraj udhëzimi për gjithë të rinj të qytetarëve shqiptarë. Arsyeja për ndalja ke Josip Budo është pa diskutim lidhja e pashmangshme e Partisë Demokratike me të rinj. Dhe shembulli nuk janë vetëm studentët e dhjetorit, 90 nuk janë vetëm dëshmorët e kësaj force politike, nuk është vetëm Josip Budo as Majdari me shok, por pa diskutim sot që ne flasim, janë dhe dyshja fantastike e Kavajës, Hysen Kadiu, kryetar partije, dhe Pisnik Qosnja, kryetari të Shqipë Kavajës. E kam shumë fish dhe gjërim për ta përmëndu për fat për shkak se gjatë periudës që unë kam patur fatin e mazë drejtoj për umë rinor të Partisë Demokratike, kam patur fatin e mazë bashkunoj me Pisnikun dhe Hysenin si dy drejtues të për umë rinor të Partisë Demokratike, që sot janë një shëmbull sukses për të rinjën shqiptarë, të cilët me punë, me përkushtim, me dignitet, vendosmëri, i qëndruan besnik Partisë Demokratike, aspirata dhe tyre, i qëndruan besnik një Shqiprie që do duhet të edhe për para për shkak kontributit të rinjëve, dhe bën një karierë brenda strukturave të Partisë Demokratike, pasi këtë ta mundson vetëm Partia Demokratike si një forcë politike. Në lidhje me qytetin e Kavajës, po mendoja për të thënë disa fjalë për këtë qytet, por dua të citoj vetëm 8 fjalë të cilat sot i kam parë në banerin që kishim vendosur në ceremoninë e omazheve për Josip Budon. 8 fjalë të cilat mishërojnë qytetin e Kavajës. E këto 8 fjalë ishin liri, traditë, vlerë, dinjitet, demokraci, guxim, qytetari dhe familje. E sigurisht kjo është Kavajë. Unë, me të vërtet, sot vi para jush për të folur në këtë qytet që i dha mësimin e duhur Partisë Socialiste dhe Bandës drejtuar nga Edi Rama dhe Erjon Veliaj, por nuk mund të ri pa thënë dy fjalë për betejën elektorale që ju bët në 14 maj vitit kaluar, ku në fakt ju ishit modeli i suksesit i fitores për Partinë Demokratike dhe për gjithë Shqipërinë. I kemi të freska memorjet kur Erjon Veliaj vinte me bandit, me pastar, me kriminel, me hajtut, me ordinerën Kavajë, për të trëmbur qytetarët e Kavajës, rinin e Kavajës për të votuar ndryshimin. Por ju gjithë qëndruat, ju gjithë bët betej, ju gjithë mbrojtët votat tuaja, mbrojtët armën tuaj, mbrojtët Kavajën. Dhe sot vetëm 10 muaj në pas, vini një qytet të shëndruar, në vetëm 10 muaj, sot para jush, Pisniku fliste për projekte, për realizimet buxhetit, për projektet mëdha që do të kenë fokus qytetarin e Kavajës, rinin e Kavajës dhe në fakt, ky është edhe modeli Partisë Demokratike. Ne, ditë pas dite, e kemi parë që kemi filluar që palosim programin elektoral me cilin Partia Demokratike në vitin 2025 do të futet në zgjedhje dhe pal jush do t'i fitoj zgjedhjet për të mirën jo vetëm Kavajës, por gjithë Shqipërisë. Propozimi i parë konkret që ka ardhur po nga një djalë Kavajë, nga Gazmend Bardhi një javë më parë, për të rritur pensionet brenda mandatit të parë të Partisë Demokratike në 300 euro minimumi, është një propozim i Partisë Demokratike që në fakt vjen si një propozim për prindrit tanë, për gjyshet, për ata që kanë kontribuar kaq shumë për këtë vend, por për vetë faktin se Partia Demokratike vlerëson mbi gjitha qytetarin, vlerëson ata që kanë dhënë kontribut për shoqërinë tonë,
vlerëson historinë tonë dhe mbi gjitha vlerëson dignitetin njerëzor. Ndaj dhe ky premtim prek një shtresë prej 700.000 qytetarësh, e cila ka ardhur momenti që ne t'ia japim prapë gjithë kontributin që kanë dhënë për Shqipërinë, sidomos për Shqipërinë pas periudhës viteve 90. Shoqërohemi në premtim. Nga dita në ditë do të dëgjoni premtimet konkrete të Partisë Demokratike që do të shpalosen në të gjithë qytetet ku ne do të shkojmë. Për një qeverisje e cila ka në fokus qytetarin e Shqipërisë. Pa asnjë lloj diskriminimi, qytet apo në fshat, të gjithë qytetarët janë dhe do trajtohen të barabartë nga ana e Partisë Demokratike. Shembulli që kemi përballë nuk besoj se ka shumë fjalë për të thënë, por dua t'u citoj vetëm një ndodhje të re ditën e sotme. Unë e di që ju keni pasur një mbledhje të Këshillit Bashkiak ditën e sotme, apo keni pasur një mbledhje të këshilltarëve për të bërë disa propozime, por nëse në Kavaj kjo mbledhje bëhet për të kaluar ndihmën ekonomike për familjet nevojë, për të kaluar projekte për të ardhur ndihmë qytetarëve, sot në Tiranë kemi pasur një propozim tjetër nga këshilltarët e opozitës, edhe që unë dua ta rikthej në vëmendje, një projekt vendim për të vënë një pllakë me emrin e Artit Gjoklaj në hyrjen e lëndfillit Sharrës tek monumenti i korrupsionit në inceneratorin e Tiranës. Një incinerator që edhe pse quhet incineratori i Tiranës, vjedh edhe qytetarët e Kavajës çdo ditë që ne flasim. Vetëm sot ne kemi denoncuar fakte të reja se si në vend që paratë që mblidhen nga buxheti i shtetit të shkonin për ndërtimin e kësaj vepre, për përpunimin e mbetjeve, për trajtimin e mbetjeve, vetëm sot kemi denoncuar me fakte të pamohueshme se si 1.6 milion euro i janë paguar nga taksat tuaja një kompanie udhëtimesh për të prerë vetëm bileta avioni. 1.6 milion euro kanë mbledhur vetëm me bileta avioni. E kuptoni se çka kanë bërë me paratë tona. 130 milion euro janë dhënë në Tiranë, në qarkun e Tiranës për një incinerator fantazm që nuk ekziston. Dhe ndëshkimin më të mirë për këtë mega vjedhje e dha fillimisht Kavaja vitin e kaluar dhe ju garantoj që do ta pasojë Tirana, qarku i Tiranës dhe i gjithë Shqipërisë në dhe gjithë Shqipëria në vitin 2025. Unë nuk dua të djalën, jam i privilegjuar sot që pata mundësinë t'i drejtohem kësaj audiencë, kësaj salle të mbushur me qytetarë të lirë, të ndershëm, guximtar, demokrat, njerëz që ndrojnë për një Shqipëri evropiane. Faleminderit shumë për këtë mundësi dhe ju garantoj që vetëm kështu të bashkuar dhe me një motiv të qartë, çuarjen e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian, ne do ta dalim fitojmë zgjedhjet e vitit të ardhshëm. Faleminderit, gëzuar 26 martin, ditën e demokracisë, ditën e Kavajës. Faleminderit.